nashko nak ora pahenya matya nashko por tik tok tik tok tik tok tik tok kekeli tikeli tok rosa nashko nak ora pahendu rosa nashko por tik tok tik tok tik tok tik tok kekeli tikeli tok chani nashko nak ora pahendu Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok. Tikili tikili tok. Popiti nashko lak. Ora bahikata. Popiti nashko posh. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok. Të vogël 3 dinosaur të vogël 4 të vogël 5 të vogël 6 dinosaur të vogël 7 të vogël 8 të vogël 9 dinosaur të vogël 10 dinosaur të vogël 1 i vogël 2 të vogël 3 dinosaur të vogël 4 të vogël 5 të vogël 6 dinosaur të vogël 7 të vogël 8 të vogël 9 dinosaur të vogël 10 dinosaur të vogël Të vogël 3 dinosaur të vogël 4 të vogël 5 të vogël 6 dinosaur të vogël 7 të vogël 8 të vogël 9 dinosaur të vogël 10 dinosaur të vogël 1 i vogël 2 të vogël 3 dinosaur të vogël 4 të vogël 5 të vogël 6 dinosaur të vogël 7 të vogël 8 të vogël 9 dinosaur të vogël 10 dinosaur të vogël Domate, 2 domate, 3 domate, 4
5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. Domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate, 2 domate, 3 domate, 4 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. 1 domate,